Mes 28 personave të arrestuar nga policia në një operacion të gjerë të shtrirë në disa qytetit të vëndit, ishte mëngjesin e së premtes edhe botuesi një orë Henry Çili. A i do të arrestohi bashkë me Ilir Korbin, drejtor juridik të një universiteti privat në Tiranë. Çili u arrestua në ndyshimet se ka ndërhyrë për të siguruar favore në të paktën dy raste për të dënuar me burgim të përjetshëm në këmbim të parave. Ndaj tij policia do të njoftonte se janë ngritur dyshimet për 6 vepra të ndryshme penale. Henry Çili do të binte në rrjetën e drejtësisë pas një hetimi 6 mujor të nisur nga prokuroria e Përmetit për një episod transporti lëndësh narkotike nga Shqipëria në Greqi. Mes personave të përfshirë në këtë hetim në faza të ndryshme ishte edhe Gazmir Ajdini, vëllai bashkëtuesës së Çilit. Bisedat e Ajdinit me Henry Çilit sipas prokurorisë dyshohet se zbuluan përpjekjet e këtij të fundit për të kërkuar favore pranë sistemit të drejtësisë për të paktën dy raste. Bëhet fjalë për dy vëllezërit Arbion dhe Alban Aliko, i pari i dënuar me burgim të përjetshëm dhe i dyti me 18 vite burg me vendim të formës së prerë për vrasjen e një efektivi policie në Lazrat në vitin 2015 kundër kultivimit të marijuanës. Në rastin tjetër, sipas prokurorisë, dyshohet se Henry Çili ka marrë para në këmbim të shërbimit që ai do të kryente. Hetimi mendohet se ka nxjerrë në pa faktin se në mesin e muajit janar botuesi Çili ka biseduar me drejtuesin e një organi të lartë të drejtësisë, të cilit i ka kërkuar që të ndikojë që të trajtoheshin sa më shpejt rastet e të dënuarve për të cilët kishte marr pjesë që ai të ndërhynte. Duke qenë se bëhej fjalë për dosje që ndodhen në gjykatën e lartë, vëmendja mediatike fillimisht u përqendruar tek gjyqtari i vetëm i kësaj gjykate, Ardian Dvorani. Ky i fundit i mohoi akuzat dhe e përfshire në këtë histori. Ende mbetet mister se cili është funksionari i drejtësisë dhe pse nuk është vepruar ndaj tij. Operacioni i quajtur Mesh Gorani përfshiu në urdhrin e ndalimit edhe biznesmenin Said Fishta për të njëjtat vepra penale. Pas një seance maraton, gjykata e Përmetit mori vendimin për masat e sigurisë për 28 persona të arrestuar, për 13 prej të arrestuarve si pjesë e grupit, mes tyre edhe për botuesin e gazetarin Henry Çili. Gjykata vendosi masën e sigurisë detyrim paraqitje. Çili do të paraqitet një herë në muaj para gjykatës, ndërsa mbrojtja hodhi poshtë akuzat e prokurorit Aslan Bajramaj për takim me një zyrtar të drejtësisë dhe përpjekjen për ndikim. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Në fakt ishte ky lajm, të cilin sapo e paraqitëm edhe tani në hyrje të emisionit, pra lajmi që Henry Çili ishte arrestuar nga policia dhe ishte pjesë e një liste të madhe prej rreth 30 personash, të cilët akuzoheshin për vepra të ndryshme penale, i përgjuar për një periudhë të gjatë kohe, ajo që në fakt edhe tronditi botën mediatike në Shqipëri natyrisht, botën universitare gjithashtu, por edhe publikun e gjerë, të cilët e kanë njohur Çilin gjatë gjithë kësaj periudhe në aktivitetin e tij të dëndur si mediatik, në debatet publike, po ashtu edhe si themelues i një prej universiteteve të para private në vend dhe gjithashtu si botues i rëndësishëm në Shqipëri. I gjithë ky profil publik i Çilit në fakt binte në kontrast me atë se për çfarë akuzohej. Dhe kjo ishte ajo dileme madhe e cila filloi të debatohej gjatë kësaj fundjave. Kanë qenë orë të vështira pa diskutim për Henry Çilin këto, për Henry Çilin rëndesën që kishin akuzat nga njëra anë, por edhe për mënyrën se si u trajtua e gjithë kjo histori. Dhe në fakt nuk munguan gjatë fundjavës edhe reagimet e kolegëve të tij, jo vetëm miq të Çilit, por edhe kolegë të cilët ndoshta s'kan pasur kur punë me të. I ndjekim këto reagime të tyre. Shumë prej kolegëve të Henry Çilit kanë reaguar proktit të fundit pas arrestimit dhe akuzave për përfitim të shumës prej 700.000 eurove për të siguruar mbështetjet e dënimeve Arbion dhe Alban Alikos, vrasës të policit Ibrahim Basha në vitin 2015. Nga prej Zogaj, tek Artur Zhej, Carlo Bolino, Mentor Kikia, Agron Gjekmarka, Arjan Çani, Arman Shullaku, Nikon Lesje të tjerë, arrestimi është konsideruar si i padrejt në kushtet kur ende nuk ka një verdikt final. Prej Zogaj thot se asnjë hakmarrës nuk e shbën kontributin e Henry Çilit, i cili sipas tij pas një përfitim ngriti një universitet privat në Shqipëri, sponsorizoi pas 100 dar nga shteti çmimet më të mëdha në letërsi, botues dhe promovues i ideve liberale të zhvillimit të vendit. Enkel Demi shtroi pyetjen nëse janë tani më të lumtur që telendisën edhe Henry Çilin, ndërsa Nikol Lesi mendon se arrestimi është pjesë e luftës politike e cila vjen pas kritikave për qeverinë.
Carlo Bolino pohoi se nëse akuzat janë të vërtetuara, është shumë e rëndë, por nëse nuk vërtetohen është akoma më e rëndë, sepse kjo tregon sipas tij që policia ka vepruar shumë lehtë. Mentor Kikia thotë se arrestimi i Çilit garoi menaxhmi e Hoxhën në votimin popullor në rrjet, duke ironizuar dhe pyetjen se kush i ka bërë më shumë dëm Shqipërisë. Kikia shton se në fakt Henri Çili duhet akuzuar më shumë se çfarë ka folur e mbështetur publikisht, duke ndikuar shpesh në atë që nuk është bërë mirë në këtë vend. Pjesa tjetër analistëve nuk guruan të heqin edhe paralele me përfshirjen e zyrtarëve të larë që deri më tani ende nuk kanë përfunduar në prangat e drejtësisë. Por a është Henri Çili peshku i madh? Kjo është pyetja që u drejtua presidentit Ilir Meta pas arrestimit të tij. Përgjigja e kreut të shtetit ishte në mbrojtje, teksa tha se arrestuan Çilin sikur të kishin kapur mafiozin e famshëm italian Totorino. Edhe ish-kryeministri Berisha reagoi për arrestimin e botuesit. Ai u shpreh se pavarësisht konsideratave të tij për botuesin e njohur, arrestimi i Henri Çilit dëshmon dështimin e reformës në drejtësi. Afera Çili i hoqi çdo petë lakrori sipas Berishës për ndonjë që ka pasur ndonjë iluzion për pseudo-reformën dhe pavarësinë e sistemit të drejtësisë, pra vendosin e kësaj të fundit totalisht në kontroll politik. Këto ishin reagimet publike në lidhje me Henri Çilin dhe në lidhje me atë se çpërfaqëson figura e tij publikisht. Të dielën në dark me vendimin që u mor nga gjykata e Përmetit, në fakt duket se Çili, miqët e tij, kolegët, ata të cilët u solidarizuan me të gjatë kësaj periudhe, morën frym thellë. Megjithatë, mbetet një betejë përpara, që është betejë për të vërtetuar prokuroria akuzat e saj ose Henri Çili për të pastruar emrin e tij. Kjo betejë është ajo e cila ka më shumë rëndësi tashmë, por a ishte Henri Çili një fajtor, apo ishte një poster që i duhej në këto momente, po themi, segmenteve të caktuara të policisë apo të drejtësisë, për të treguar se po lufton dhe drejtësia po funksionon. Për këtë do të flasim sonte, pa dashur t'i bëjmë gjyqin Çilit në këtë emision, por duke u munduar të zbardhim disa të vërteta. Dhe për këtë jemi sonte në studio me Andi Duraj, avokati Henri Çilit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët sonte zoti Duraj në Top Show. Frok Çupi është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Çupi, mirë se erdhët sonte në Top Show. Mentor Kikia, kryeredaktor në Klan Plus. Mirëmbrëma, mirë se erdhët Kikia. Enton Abilekaj, dosja.kl. Më thanë që ke qenë i pari që në fakt e ke publikuar lajmin për arrestimin e Çilit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe sonte në Top Show. Është gjithashtu Besart Kadia me ne. Mirëmbrëma Kadia, mirë se erdhe sonte në Top Show. Roland Beko, pedagog, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Beko, mirë se erdhe në Top Show. Është dhe Demjon Drenika, gjithashtu gazetar, një periudhë kohë ka punuar edhe si zëdhënës apo këshilltar mediatik pranë prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Markut. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Drenika sonte në Top Show. Në fakt, në pjesën e parë të emisionit do të përqëndrohemi tek çështja Henri Çili, për të folur në pjesën e dytë pastaj edhe për mitingun e djeshëm për Ilir Metën, i cili presidentin që zbriti në shesh. Por ta fillojmë tek Çili. Pyetja e parë është sipas jush ku çalonte akuza ndaj Çilit? Po, duke ju falënderuar për mundësinë që më dhatë, patjetër duke respektuar edhe detyrimin që kam për të mos nxjerr sekretin shtetëror, më lejoni që shkurtimisht të flas vetëm mbi ato fakte dhe prova që paktën u servirën nga ju. Është paradoks në fakt që lajmin për arrestimin e Çilit dhe ne avokatët e tij dhe faktin se pse u arrestua. Atëherë, këto janë 6 akuzat apo jo? Mbieni, nëse jemi të saktë. Dyshimet, jo. 6 akuzat që bën prokuroria. Dakor. Ato ka çuar në gjykatë, kështu që prandaj po them akuzat. Këto janë të gjitha ato çfarë atribuohen një grupi që s'ka lidhje, sepse të bësh 28 veta bashkë në përmet. Dhe që nga shkelja rregullat e qarkullimit rrugor tek organizimi lojrave të fatit e dhuna në familje ti bësh bashkë me Henri Çilin, ky është një paradoks. Dhe më besoni që mediave ju servir ajo çfarë duhet të servirej, ndërkohë që sigurisht nga ata që kishin detyrë për të nxjerr urdhrat e ndalimit, ndërsa vetë të ndaluarit Henri Çili i u komunikuan me shumë vonesë. Në fakt, të sqaroj një gjë të parë, Çili, sepse është folur edhe për këtë, është arrestuar apo është dorëzuar? Apo është paraqitur? Atëherë më lejoni që ta them që nga fillimi në mënyrë kronologjike. Ndalimi i parë është bërë për një punonjës që nuk ka të bëjë fare me Universitetin Evropian Tiranës. Madje, ndoshta edhe padashje konfondohet Henri si një nga aksionerët e Universitetit Evropian Tiranës,
me Enri Çilin si një nga ortakët në një studio ligjore. Dhe bëhet fjalë për këtë studio ligjore të ndarë nga aktiviteti Universitetit Europian pra, Tiranës. Çili në këtë rast është hetuar për veprimtarinë atij si etisi jashtë po, si, jasht Universitetit Europian dhe Tiranës. Dhe si bashk aksioner tek studio ligjore. Në një studio ligjore. Dhe këtu që këtu fillon paradoksi. Sa? Fillon sepse kemi duke hetuar dhe duke dyshuar si një mbrojtës, pasi kanë qenë dhe dy avokatë që janë arrestuar, mendoni që janë shkelur mënyrën më flagrante të drejtat e mbrojtësve, sepse aludohet për një marrëveshje ligjore midis disa klientëve dhe studios ligjore. Dhe janë shkelur me dy akëmbët të gjitha dispozitat që i garantojnë mbrojtësve një qetësi dhe një punë që ndry pa të cilat pra pa këto dispozita nuk mund ushtrohet detyra. Është kontrolluar zyra e tyre pa prokurorin, jo, janë shkelur komunikimet e tyre, madje edhe përgjimet në këtë rast konsiderohen si përgjime midis avokatit dhe mbrojtësit, më fal, dhe klientit të tij. Dhe kursesi dhe këto janë të jashtëligjshme, po thua. Nuk mund të përdoren kursesi dhe nuk lejohet biseda mes një avokati dhe klientit të tij. Është nuk lejohet sigur, të regjistrohet biseda. Absolutisht është ndaluar. Është njësoj sikur të shkosh të rrefesh dhe të përgjosh rrëfimin. Deri këtu jemi, ju po denonconi shkeljet që kanë bërë. Patjetër, ky është fillimi i shkeljeve. Organi i akuzës. Nuk a? Është vetëm fillimi i shkeljeve. Megjithatë, ajo çfarë ju lakua gjatë kësaj periudhe Çilit, dhe që në fakt ishte edhe më e bujshmja dhe që bëri le të themi e bëri xhiron mediatike, ishte ushtrimi i ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksionet publike. Po, atëre më lejo. Akuza e po, cila lidhet me sipas jo, në fakt, sipas në fakt, prokurorisë lidhet me faktin që Çili është takuar me një personazh funksionar të lartë të drejtësisë dhe i ka kërkuar atij si thua të ndikojë për të lehtësuar vëllezrit Aliko dhe në mos gaboj rastin Yzeiri të Mallakastrës. Atëre nuk ishte kjo akuza e parë. Akuz paradoksi i parë ishte mashtrimi. Pra, zyra ligjore akuzohet për mashtrim dhe arrestohen dhe i mashtruari në Thonjza dhe mashtruesi. Kush ishte i mashtruari? Po derisa u arrestua Fishta dhe shpallet në kërkim Aliko, që presumohet se janë të mashtruarit, arrestohet edhe gjithë on block, gjithë zyra ligjore, i bie që këtu fillon paradoksi. Si mund të kemi veprën penale të mashtrimit, ku s'ka asnjë që pretendon? Unë do ta shpjegoj pak më vonë, e vërteta nuk është fare kjo, por gjithsesi duke e parë në pamje të parë këtë situatë. Dhe paradoksi i dytë, në gjykimin tim dhe më qesharak, është ushtrimi i ndikimit palishëm. E para, kjo është një dispozitë që unë nuk dua të hyj në detaje teknike e formuluar gabim, por çdo subjekt mund mbaj përgjegjësi penale për ushtrim ndikimi, vetëm avokati jo. O mban përgjegjësi për korrupsion. Cili nuk është avokat? Po është studio. Cili është aksioneri i studios? Ju lutem. Atëherë kur flasim për entitet juridik, flasim për entitet juridik që vepron pikërisht me cilësi të posaçme, siç është një studio ligjore që është regjistruar sipas ligjit. Ky është paradoksi i parë. S'mund të ketë ushtrim ndikimi. Avokati do ta ushtrojë ndikimin. Ne njohim institutin e marrëveshjes. Ne do bëjmë marrëveshje me prokurorin, me gjykatën, kuptohet ndikimi i ligjshëm, jo i paligjshëm. O ka korrupsion, o s'ka fare vepër penale. Dhe mbi të gjitha, ku do ta ushtronte këtë ndikim? Ne të gjithë e dimë shumë mirë që nuk ka gjykat lartë. Pra, Çili e ka ushtruar, se edhe ju më duket, do në mënyrën se si parë syetoni, sigur bini në një kontradik. E para, ju po thoni që me drejtën e tij si duke në veprimtarinë e tij si aksioneri i studios ligjore, ai mundet të ndikojë. Po por thua. Rastin konkret nuk e ka bërë gjë të tillë. Pra, mundet por nuk e ka bërë. Mundet çdo avokat. Nuk ka bërë takim, po, mundet çdo avokat. Në rastin konkret nuk e ka bërë gjë të tillë dhe për të flas me kompetencë të plot. Madje edhe prokuroria vet e di shumë mirë që nuk është bërë ky takim dhe nuk e di pse, shpresoj të jetë pa kujdesi. Në rastin më të mirë, s'dua të flas në rastin për të keq, që aludohet me një funksionar të lartë drejtësisë. Pra, nuk ka asnjë takim të cilit me një funksionar të lartë. Nuk ju siguroj për këtë. Me këto cilësi nuk ka. Prokuroria ka pretenduar që ka pasur përgjime në lidhje me këtë çështje. Ka përgjime ambientale, thot prokuroria, të cilat janë bërë në një hotel të Tiranës ku është konsumuar ky takim midis Çilit dhe këtij personazhi, dhe ku është kërkuar që të shikohen dosjet dhe të shtyhen te 50 të parat, në mos jam gabim tani. Atëra këto janë gjysmë lajme, pra gjysmë të vërteta.
në përgjithësi, por në rastin konkret është gënjeshtër. Nuk ka asnjë moment të tillë, po e ritheksoj. Prokuroria vuri në dispozicion përgjimet? Juve si palë e interesuar, gjykatës, pat gjë të zbardhur në lidhje me këtë? Nga vetë natyra e procesit, nga gjithçka që na u vënë dispozicion, sigurisht duke pasur dhe detyrimin për ruajtjen e sekretit dhe mos publikimin, siç është rasti konkret akteve, unë edhe në rastin konkret edhe mos të kisha këtë detyrim, do të rezervohesha. Por është i vetmi rast, po them, i vetmi rast konkretisht, kur po e them me bindje të plot, nuk ka një takim të tillë. Nuk ka një takim të tillë midis Çilit dhe Kikia. Hetimet do mbarojnë. Më kërkoj fjalën Kikia. Në fakt, ne të gjithë, kush më pak e kush më shumë, jemi miq të Henri Çilit, por nuk mendoj që nga kjo studio këtu do dali si konkluzion Çili dhe rëndësia e tij historike. Ne jemi njerëz të cilët, kush më shumë, kush më pak, në publik kërkojmë gjithmonë drejtësi dhe ndëshkim të atyre që shkelin ligjin, dhe nuk mund të mbrojmë tezën që të dënohen të gjitha ata përveç shokëve tanë. Nuk jam as pak dakord me avokatin që thotë Henri Çili në këtë rast ishte në cilësinë e njëri që ka një studio ligjore, dhe ky nuk e ushtron ndikimin sepse ishte avokat. Henri Çili mund bëhet edhe shefi i Kombeve të Bashkuara. Henri Çilin ne e njohim si botues, si administrator pronar themelues i Universitetit Evropian dhe një njeri me shumë dikim në studiot ku prodhohet opinion publik dhe opinion politik. Problemi i parë në këtë histori ka të bëjë me mënyrën se si vepron shteti jon. Këtu jam absolutisht dakord me avokatin, ku bashkohet njëri që ka rrahur grua, njëri që ka mbjell kanabis, njëri që ka vjedhur një lop. Pse këta në një moment kanë qenë gjithë në një tren dhe përbëjnë organizatë kriminale dhe lidhen me njëri tjetrin? Ky operacion në këtë kontekst është i njëjtë me atë që çoi në arrestimin e Suela Mustës, ku u fut Suela si kreu i grupit dhe Çapja zëvendës kryetar. Bëhet fjalë për rastin e Amas dhe një antar e bordit Amas që u akuzuar. Vepra për cilën akuzohet Suela dënohet me 100 euro gjob, ndërsa vepra aty tjetrit është me 3 burgime të përjetshme. Dhe rezultatet ja pam. Edhe ky operacion me 35-40 arrestuar, duke përfshirë të gjitha krimet e mundshme që kishin ndodhur në qarkun e Gjirokastrës, bëri që kjo dosje me kaq shumë bujë të fillon të shfryhej që të nesmen, duke dalë njerëz një nga një dhe duke kompromentuar dhe duke mos na bën të besojmë realisht nëse Çili ishte apo jo i përfshirë në këtë gjë. Çfarë na bën ne të prekupuar tashmë në këtë rast? Përtej faktit që Çili është miku jon, kolegu jon, unë lutem seriozisht dhe me gjithë shpirt që Çili të mos jetë implikuar në këtë histori. Në cilën histori? Në historinë e ushtrimit të ndikimit. Gjithë ato pallarat e tjera nuk i besoj fare, pastrim, falsifikim, jo çdo gjë që vetëm trafiku i drogës mungon aty. Por në ushtrimin e ndikimit lutem të mos jetë implikuar, jo sepse nuk dua që Çili të shkojë në burg. Nuk e dua realisht, por nuk është ky qëllimi parësor. Qëllimi parësor është Çili të mos kompromentoj këtë studio ku ka qenë dhe studio të tjera ku është ftuar për të dhënë opinionin e tij, mendimin e tij, Çili që ka qenë konsulent politikanësh, Çili që ka krijuar një universitet më të madhin dhe më modelin në arsimin e lartë privat, Çili që është botues gazetar, sepse opinionistët, gazetarët të cilët krijojnë një emër, këtu nuk ka asnjë, nëse e ka bërë këtë gjë, nuk ka absolutisht asnjë emër tjetër. Nuk është avokat. Nëse e ka bërë, Çili është sekser. Nëse e ka bërë. Po, më lejoni. Këtë gjë nuk duhet të ketë bërë, sepse kompromenton të gjithë klimën e opinion bërjes. Kompromenton, sepse, jo më kotë thash, njësoj njerëzish të cilët kanë krijuar emër në fushën tonë, gazetarisë apo të opinion bërjes, janë shndruar, kush më pak e kush më shumë, në sekser të politikës dhe qeverisë.
influencojnë shesin, imazhin, influencën, fjalën që u shkon në këtë studio dhe studiot e tjera, e shesin duke ndërmjetësuar leje ndërtimi, koncensione dhe pazare të tjera mes biznesit dhe qeverisë, duke bërë një lloj biznesi të ri që ka filluar të lulëzojë në Shqipëri, edhe mes sojën tonë. Për këtë arsye lutem që Çilit mos jetë përfshirë në këtë histori për të mbrojtur më shumë imazhin e profesionin tonë. Po, zoti Alban, ju falenderoj për ndërhyrjen. Sigurisht e ritheksoj dhe një herë. Ndoshta nuk isha i qartë në atë që shpreha. Nuk ka ushtruar asnjë lloj ndikimi. Për këtë u ai them me bindje të plot. Ajo pse unë ndava universitetin nga kjo studio është pikërisht duke pasur parasysh pra paskenën e një njollosje pikërisht të këtij investimi më të madh në fushën e arsimit të lartë. Pra, po thua që duhet ta ndajmë Çilin nga ajo çfarë bën me universitetin dhe Çilin nga ajo çfarë bën me studion. Këtë ndarje duhet ta bëjmë pikërisht për të mos njollosur në fillim universitetin. E vërteta është mbrojtja më e mirë për Enrin Çilin. Dhe ju siguroj, ai është më interesuar se kushdo. Te mund ta bëni ju me letra, zotëri. Po. Por në opinion, Henri Çili nuk e ndan dot nga UTJ-ja. Është stampuar. Janë bashkë ata, kanë lindur bashkë. Dhe edhe sikur lart qoftë të vdesi Çili, ai do quhet prapë Universiteti i Çilit. S'ke kushdo. Ju siguroj që nuk ka asnjë lloj ndërhyrje. E them me përgjegjësinë maksimale. Që nuk ka ndërhyrje për ato raste të cilat akuzohet. Asnjë lloj ndërhyrje. Super. Jemi në një situatë vërtet vështirë, sidomos ne gazetarët. Të vështirë nëse i marrim, si më thënë, me vlerë qëndrimet e miqve të anë që i kanë paraqitur disa ngushëllime, në fakt nuk e kanë mbështetur Çilin. Ata janë ngushëllime banale, që ti du dalish nga burgu sa më parë, ti je kështu, je ashtu. Çili është djali mirë. Po, a do të thotë gjë kjo? Çili është një gazetar jo i keq, nuk mund të them si një gazetar par excellence, se gjykoj si stilist, nuk e gjykoj si... është një vulnerabël djalë, është një djalë fantastik, shumë i mirë. Është rritur, e kemi rritur të Gazeta Kohëjor. Gjë që askush prej nesh nuk ka të drejtë të diskutoj këto. Dhe ne nuk kemi asnjë të drejtë të diskutojmë nëse drejtësia ka të drejtë apo s'ka të drejtë. Përderisa drejtësia s'ka folur akoma, ka bërë një akt dhe nuk ka asnjë verdikt, dhe përderisa s'kemi asnjë prokuror këtu, prokuror të tij këtu. Përderisa s'kemi asgjë. Shumë e vështirë të gjesh të tilla raste një prokuror që flasi për. Shumë e vështirë. Atëherë prandaj thash, atëherë prandaj prandaj Alban. Edhe ligji është prandaj u them që shumë e vështirë sepse ne jemi miq të tij. Ne në shtati ligjit më nis. Jemi miq të tij dhe po të bëhemi kështu tipa melankolik, si kemi dhënë gjë publikut. Jo vetëm publikut. Po si kemi dhënë gjë gazetarisë. Qartë, por jemi të betuar si gazetar. Ti jesh gazetar, e këtë desha të them, do të thotë sakrificë e jashtë zakonshme. Unë jetën time s'kam bërë punë tjetër, sa kam, do më në që kur jam bërë 20 vjeq, dhe e di unë shfar do të thotë, dhe si që dhe mishtë e mi, shfar do të thotë ti jesh besnik i profesionit tënë si gazetar. Është profesion, për mua është me shenjti që ka jeta. Qartë, por ama Çili nuk është vetëm ky. Çili se di se çfarë është. Unë nuk e gjykoj vetëm gazetar. Unë nuk e gjykoj. Unë e ka nisur nga gazetaria. Jo, por ai është gazetar, ai gazetar. Tër influencat i ushtron si gazetar. Sa për drejtor të universitetit, janë një 30 apo 50 të tjerë, por që askush nuk mund të ushtrojë pikën më të vogël. Të lutem se sa të mbaroj. Tani vim tek çështja jonë. Vim tek çështja se ne do të presim sigurisht, mendoj se është i parakoshëm, do të presim çfarë do ndodhë. Dhe si thot se avokati ka drejt ka edhe atë detyrë ka. Por të shikojmë se sa për mua, edhe sikur një e një mita e akuzave që janë sulur Henri Çili të rezistoj. Për mua ai ka rënë dhe unë kam rënë si gazetar. Ne gazetaria ka psuar goditin më të rëndë që ka psuar në 30 vjet. Pse? Sepse shoqëria po pson një krizë morale
politike, juridike të lahtarshme. Nuk dim ku janë vijat midis trafikantit dhe gazetare. O, s'kemi cilin nuk, bastionin e fundit të kësaj. Apo jo? Shiko, cili është një më vulnerabli. Të tjerët bëjnë tjetër gjë. Të tjerët ushtrojnë ndikim, influencë mbi qeverinë për të krijuar qeverinë. Ne dim këtu që ka media që kanë krijuar qeverinë. Gjysmën e qeverisë ka bërë një media. Gjysmën e parlamentit e ka bërë një media. Gjysmën e rrugëve ka devijuar një media. Gjysmën e publikut e rënon një media. Gjysmën e tjetër të mafjas e ndikon në media. Unë kam frikë se ne kemi mafjën e mediave këtu. Dhe jam i sigur që e kemi. Dhe media ka një lidhje të jashtëzakonshme me mafja. Atëherë, ky Endri erdhi puna që u kap në atë gjë. Më vjen vërtet keq, po ja u them prapë. Por duhet të qëndrojmë kësaj gjëje. Duhet të ndajmë politikën nga trafiqet, trafiqet nga gazetaria, mafjen nga kisha dhe nga xhamia. Do me thënë, rasti i Endrit është rasti që ne na vë në pikpyetje të jashtëzakonshme çfarë po bëjmë, çfarë po ndodh në këtë vend. Okej, okay, është problemi. Kadia dhe nuk e di nëse avokati kishte një ndryrje për këtë. Doja lëmë më shumë fjalën avokatit her pas here në ndryrje, meqense e kemi vetëm pjesën e parë. Do thoya diçka, qofse mundem. Unë shoh këtu, mendoj që është emision televiziv, po padashi e shoh atë që ndodhi që nga e premtja deri të dielën, ku vurare një interpretim publik të dosjes, pra publiku bë ekspert i çështjes, gazetarët u bën ekspert të çështjes, do të thotë që nuk u prit asnjëherë derisa foli gjyqtari. Dhe njëta gjë po vjen padashi edhe tani në këtë studio. Duke thënë që unë uroj të mos jetë e vërtet, por duke thënë që nëse është e vërtet dhe duke bërë akuzat, i më duke bërë akoma akuza. Pra në këtë studio apo në opinionin publik, nëse ky emision që disi këtë titulluar, çështja Çili? Çështja Henri Çili. Po çështja Henri Çilit. Fati i tij është që fati i një personi publik dhe padashje bashkë me fatin e tij personal merr të gjithë mëkatet ose diskutimin e tij si njëri publik. Pra Henri ka qenë majtas apo ka qenë djathas, Henri është ai që ka këtë universitet, ka këtë. Po kjo është çështja e tij publike, ka ditën personale. Si çdo individ. Dhe ky është rasti i Çilit, do mund mbetet edhe si diskutim publik më vonë. Unë shoh rastin e individit Çilit që akuzohet për gjithçka publike, pra gjithë jeta e tij publike, që nuk ka asgjë me pjesën kriminale, ta qojnë nëse ka akuzë kriminale. Pra, është individi i cili merr përsi për fatin e tij. A do të gjykojmë vetëm çështjen nga ana juridike apo do të gjykojmë Çilin nga çështja publike? Në rast se do të flasim publikisht për fatin e tij publik, është e thjeshtë të gjithë krahat të ndahen sipas akteve që ka bërë ai në jetën publike. Që s'ka qenë gjithmonë të drejta, s'ka qenë gjithmonë djatha, s'ka qenë gjithmonë majtas, dhe ka pasion. Unë besoj në këtë republikë që jetojmë, që njerëzit të kenë fatin e tyre personale dhe të akuzohen dhe të mbajnë përgjegjësitë e tyre personale si individ pa aktet e tyre personale. Dhe unë di që të hënën në mëngjes, gjykata ka thënë që të gjithë arrestimi nuk është i nevojshëm. Të dielën darkë. Të dielën darkë, fal. Nuk është i nevojshëm. Ndërkohë imazhet që ju servirën publikut, diskutimi që dha publikut është ky personi i cili akuzohet që ka dashur të liroj dy vrasës të një polici, ku zvënës kërë i ministri vëndit bëri akuza publike që ja, kjo është e vërtet, pa u bë drejtësia publike e fatit ti të publik, su më fare parasysh, akoma dhe tani me sa veru, në pëmeret akoma parasysh fati individit. Tani, ky vin individ publik, i cili ka gjitha të bagajin e ti, do sulmoj dhe është kaq shumë në syrat e kamerës, përfundon pa drejtësisht në burg me pranga, i pa komunikuar asë vendimi i prokurorisë në mëngjes, pra shumë procedurat të cilat një individ i thjesht, do shta i vuan për ditë. Dhe rasti që jetë është rasti gjithë shqiptarve, është fati gjithë shqiptarve në farë mënyrë. Se që se kjoj person që është akuzuar gjithë jetën, që ka influencë të kryeministë, ka influencë të opozita, pa drejtësisht mund të arrestohet, pa drejtësisht mund të futet në burg, për fatit gjithë të këtu është i njëjtë. Do shta edhe më i keqë, se si mbo do të s'ka kamra kur të arrestohen këta. Dhe rasti që jetë për mua është rasti që do mbetet në histori ose do shihet në histori, sepse ai vet fati i personazhit shërbente si PR për vetë reformën drejtësinë në farë mënyrë. Pra ne shohim këtu se çfarë po ndodh ose çfarë nuk po ndodh si duhet të ishte. Dhe finale unë vetëm këtë dua të thosë padash e vuarë që edhe dy kolegët përpara, duke thënë që uroj të mos jetë shumë, padash i vazhdon të bëjnë akuzat publike për
sjedhjen e tij. Dhe unë do prisja vetëm për lutjes ka nevojë Henri Çili. Henri Çili ka nevojë për të vërtetën. U siguroj, e vërteta është ajo që do ta sqell dhe mua. Shpresoj shumë shpejt këtu në këtë panel. Nuk ka nevojë as për lutje, as për mëshirë. Ka nevojë vetëm për të vërtetën. Sigurisht, unë do t'i them me radhë gjitha ato shkelje dhe kur ja bën Henrit, mendoni se ç'mundi bëjnë qytetarët zakonshëm. Dhe më fal i nderuar se të ndërpreva, po më ndjes. Kushdo që doli në deklaratë publike, në zinxhirin e sipërm, është mbështetur mbi veprimtarinë e një organi të caktuar prokurorisë. Dhe jo pa qëllim, edhe prokuroria e përgjithshme tha, kjo është decentralizim dhe pavarësi. Privilegji, fitoria dhe humbja... Shqitë si një sukses të reformës... Jo sukses, kjo është produkt. Unë daj opinionin tim kundër, sepse nuk janë nështruar akoma vetingu. Po gjithsesi, ai prokuror do marë meritën ose disfatën e vetë. Pa tjetër, Bejko. Nuk e di mbarë. Drenika. Jo, nuk mbarë, s'ka gjë. Nuk është që që... Në dinin time vjen dhe nga prokuroriati. Je njërë me gjitha aktet? Me aqësa. Lejon faza procedurale, po. Po për ato vëzhgime, sigurisht që po. Atër, në këndvështri, ose më sakë, në përgjithshmërin e leximit të akteve që kënë dispozicion, vëren që ka një sulm që nuk lidhet drejt për drejt me veprimtarinë e Çilit për këtë rast, pra është diçka ansore që e ka shtyrë për dalë kjo kryesore? A është dikush interesuar për të shërbim universiteti, për ndërtuar pallate, apo nuk po them që do ndërtohet, po them nëse ke vënë nga aktet një formulim. E kuptova shumë drejt pyetjen tuaj. Sigurisht unë jam për pak si ish prokuror, jo vetëm edhe si ish prokuror. Unë jam për të thënë për ato çfarë lexova. Unë një gjë pash mirë. Pash që kishte shkelje të drejtave nga fillimi deri në fund. Madje edhe refuzim të gjykatave për përgjime, pavarësisht insistimeve për përgjime. Po lejet ishin dhënë për përgjimet. Me shumë sforco pas të refuzimeve. Sepse nuk bëj fjalë për Çilin, më besoni. Ishte për avokatët ajo punë. Unë doja të dija vetëm nëse keni vënë re diçka... Shpresoj të jetë një keq kuptim. Dyshime kam plot, po si ishë prokuror nuk mund të flasë mi prova. Po si thuaj si avokat, si ishë prokuror së kërkova, se ti si e formuluar si akteve të përgjimet. Në thuaj si avokat, ke krijuar përshtypjen që ka diçka të jashme që e soli këtë çështje në fonjzat të brendshme? Pra është një synim tjetër për veprimtarinë e Çilit si në UET, në studio, apo... Indicje mund të kem, po prova mbi të cilat japë opinionin tim jo. Çfarë po në kupton, Ndërnika, që prokurori i përmetit është vënë në lëvizje me qëllime të mbrapshta nga të tjerë... Interesat atyre që Çili ka mbrojtur, mund të mos jenë më në përputhshmëri me veprimtarinë e Çilit. Jo, këtë s'mund. Nga pikpamja personale, padyshim që diskreditimi në një formë të tillë është i papranueshëm. Kjo është si ajo fabula që bie zjarrja ti tej në fshat, po një ditë do vide deri te shtëpia ime. Ne dal nga dal do na vi zjarri në shtëpi me këtë sjellje që kemi sot. Prandaj kërkova të di nga avokati edhe nga pikpamja një ish prokurori, po, ka krijuar një përshtypje, një bindje në fonjza si ish prokuror, diçka diçka të jashtme. Kje ka sjell në vëmendje Çilit. Diskriminimi është fakt, këtë nuk e diskutoj. Unë nuk kërkoj prova. Kërkoj atë indicie, jo të më thuash se kam indicie nga Abileka, më fal ose kam mentoni përballë. Po kam indicie që për shkak të një vëmendje të ndryshme, ky është thelbi. Unë besoj që fakti është që ka diskriminim. A është protagonizëm i tepruar? Shpresoj të jetë kjo. Që është protagonizëm i tepruar i organit të akuzës në një moment të caktuar në nxitimin sipër. Nëpërmjet, po thuam. Ata aty ku dhe ka nisur çështja dhe që... Po, sepse në thelb s'kish as juridiksion, as kompetencë, aq më tepër... Lëndor dhe territorial mund të ketë pasur, se bëhet fjalë për gjirokastër. Jo, bëhet fjalë për veçimin, aq më tepër. Vetë ushtrimi paligjshëm ka qenë një dispozitë që është vendosur me dispozitat e reja që është pjesë që ton spaku dhe gjykatë e posaçme, madje kemi qenë vetë ne si mbrojtës të Henri Çilit që kërkuam mos kompetencën dhe kalimin e akteve, sepse të paktën besojmë profesionalizmin e gjykatës posaçme dhe prokurorisë. Pra, ju keni kërkuar që çështja të ndahet, çështja e Çilit dhe të gjykohet nga... Mos kompetenca dhe kalimi akteve në prokurorinë e posaçme. Në prokurorinë e posaçme këtu në Tiranë. Ka qenë kërkesa e Çilit. Kuptohet nëpërmjet nesh. Ajo që më ngeli në mendje në gjithë këtë histori, në fakt, ishte edhe Zanafila që e prodhoi, që e paralajmëroi këtë krimin e kësaj historie, të kësaj ngjarje, ose të këtij lloj diskriminimi që tha dhe zotëria më parë. Diskreditim dhe, okej, dakord, diskreditim e fjallet duhet. Dakord. Dhe
cila ishte kjo? Para disa kohësh, para disa ditësh, kryeministri i Shqipërisë njoftoi ose le të themi përmendi në një nga diskurset e tij të shumta që media është e implikuar, e favorizuar, e sponsorizuar, e mbështetur nga krimi organizuar, nga aparate palishme, ku diun se çfarë. Pra, në një farë mënyrë, jo vetë media, po pronar mediash edhe botues të ndryshëm. Dhe disa ditë më vonë ndodhi ngjarja e Çilit me një spektakël, domethënë të mirë organizuar, ose ndoshta e dështuar, sepse akti i parë dështoi. Nuk u prodhua ajo që thanë. Cilat ishin këto elemente? Elementi i parë për mendimin tim ishte kjo që dolim me të madhe dhe ata që u takonin të flisnin të fundit, organet e përfaqësuesit e organeve të drejtësisë, po dhe të prokurorisë, dhe më njëherë e cilësuan këtë si një akt të parë të drejtësisë re. Pra një sukses të madh të drejtësisë re. Ndërkohë që në fakt edhe timet ishin bërë me drejtësinë e vjetër dhe kjo gjithë kjo që si me drejtësinë e vjetër, pra me prokurorin e vjetër, me ata që s'kan kaluar në veting, i përkasin drejtësisë vjetër. Ende nuk janë ata që duhet provonin në radhë parë pasrtinë e tyre dhe pasaj të kryenin një akt e të janë veshim atë drejtësisë re, sepse jemi në një fazë transitive, apo jo? Që kemi kalimin nga drejtësia e vjetër. Prokurorët nuk janë ndaluar të jetojnë për sa kohë? Jo, patjetër, nuk derisa vazhdojnë të jetë detyrë, e kanë kaluar se kanë kaluar, ata jetojnë. Tani mund të themi prokurorit për mediat që shikoj ti s'ke kaluar vetingu, s'ke drejtë gjykosh. Po, dakord, por ose të akuzosh. Dakord, por të thuash i drejtësia re dhe të shfaqesh me një metodë të vjetër, dhe shumë të vjetër madje, të tipit komunist. Kur ti ndërton, kërkon të diskriminosh dhe të diskreditosh një figurë publike në këtë lloj forme, natyrisht është drejtësi e vjetër. Do më falisht, vetëm duhet bëj një shtesë të vogël të lutem. Problemi i Çilit nuk është, jo vetëm një sekondë, Çili nuk është një njeri, më fal të lutem. Çili nuk është një njeri i sulmuar nga politika, për thënë vërtetën. Është pak a shumë pjesë e politikës. Je para. Është me njërin krah, me tjetër është një gjë e butë. Dhe unë nuk e besoj se politika është marrë me Çilin për ta krijuar si një kauzës të sulmit mbi gazetarinë. E para. E dyta, Çili nuk është një njëri shumë influencial në jetën publike, politike, etjere, etjere. Kështu që nuk është zgjedhur, nuk është selektuar Çili. Çili ka rënë në rrjet, por nuk është selektuar prej politikës, as prej shtetit, por është mendimi juaj, po është mendimi tim. Për shkak të figurës të publike, a mundet, është, mund tjetë kjo që thua ti, që politika nuk është e ka shënjestruar Çilin dhe ka vënë mik i politikës, me gjithë është mik. Por në momentin që ka rënë në këtë rrjet përgjimesh, a mundet që një pjesë e politikës, një pjesë e drejtori policisë doli dhe foli për sukses. Zvendës kryeministrin e kujtuam këtu që kryeministri foli ditë më parë, kryeministri e njoftoi. A mundet që në këtë moment Çilin e marrin dhe bëjnë posterin, ajo që thash dhe në fillim, e marrin dhe bëjnë posterin të një sukcesi me që më drejtove mua, unë duke qenë se e ndjek si dhe ju tjerë. Tërë situatën me reformën drejtësi, tërë situatën me drejtësi në reja, mbarova, të kojnë djesë. Por, unë nuk e shikoj në atë, sepse tani më, instrumentet e drejtësis që po vjenë, nuk janë të tila rapsodike, të tila që duen të bëjnë bujë, për kundërzi, ata janë të tërheqë, shumë se janë në kontrolin Amerikanë. Janë në një kontrol shumë të rrepë, dhe janë në një kontrol që nesër do jenë do jenë, as do jenë, të bjerë na të bjë, me gjyqtarë, me prokurorë, e tjere, tjere. Dhe unë nuk kam para zgjë, që mundëm duke se zhurme më të madhe kemi bërë ne, gazetarët, mediat, nërsa policia dhe prokuroria, jo vetëm që nuk ka folur, po ka folur në minimum për këtë qështje. Dhe nuk kam para në asë një moment se Çili tjetë targetuar si një fitore ose jo fitore, përveç prokurorit përgjithshëm, që tha një gjysmë fraze se në fundit kjo është drejtësi e re. Ky është mendimi im. Dhe kjo duhet të sqaruar. Atëherë, Kalo Bolino, dhe për herë të parë jam dakord me Kalo Bolino, i cili thotë në prononcimin e vet që ju e anonçuat, thotë që nëse ajo që u quhet si akti i drejtësisë të re, është i dështuar, është dhe më keq. Pra, është e rëndë në çopse vërtet rënd, por nëse është e dështuar është dështojnë. Pikërisht. Prandaj duhet mbatur mirë, pra ajo që kërkohet në drejtësinë e re është maturimi. Është dhe standardi. Cili është standardi? Jemi para të njëjti fenomen që nuk është u prodhua sot, nuk ka ndodhur vetëm sot, ka ndodhur edhe më parë, fenomeni përgjimeve, apo jo? Dhe njerëz të cilët, nisur nga përgjimet,
janë akuzuar publikisht nga media, nga opinioni publik dhe nga tifozërit politike. Kemi rastin e Sajmir Tahirit, kemi rastin e dy dosjeve të famshme ku kemi ministra, kryetar bashkishe të tjerë, cilët janë të përgjuar. Dhe kryeministri aty ka thënë që përgjimet janë indicio. Me përgjime ne nuk mund të nxjerrim të japim definicion është i fajshëm apo është i pafajshëm. Në rastin konkret, në rastin e Çilit, duhet ishte respektuar i njëjti standard. Po nga njëti njeri, mirë do ishte të respektuar ky lloj standardi, por ai nuk e bëri këtë gjë. Pse nuk e bëri? Sepse Çili me ato pirueta dhe veta, që siç e kemi mik, edhe t'ia themi ato gjëra që na pëlqejnë apo sa pëlqejnë, bën pirueta të shpeshta politike. Ishte me le të themi majorancën e djathtë. Erdi Edi Rama në pushtet e shpalli njëri unë e vitit, pasaj shikon tani që Edi Rama po dështon dhe në drejtën e tij sepse ai ndryshon për krajën politike, por nuk ndryshon bindjet e tij liberale, shikon që Edi Rama ja diskreditoi të gjithë këtë që Çili e mbante me atë institutin e tij liberal, sepse diskreditoi vetë kapitalizmin me format e tij autoritariste e tjerë dhe u kthye kundër Edi Ramës. Në momentin që u shfaq si zë publik, u mendoi këtu që ai i ka treguar jo vetëm Çilit, por i ka dërguar gjithë atyre si punë e Çilit, i ka dërguar një mesazh. Pra, standardet duhet të jenë njësoj për gjithë. A keni parë ju të që gjykata, prekuroria, policia të veprojnë ndaj atyre të cilët janë miqtë e kryeministrit? Kishe kryetarin e bashkisë së Durrësit. U bë gati dhe u tha pastaj që dalë se del dhe kryeministri në së fundi i thotë ai shmikuim. Do të thonë kush guxon të prekë atë, dihet që se në Shqipëri kemi vetëm një zotëri që e drejton këtë vend. Ai është drejtori i ndërmarrjes, ky është kryeministri. Unë kam gjykim politik për çështjen dhe vlerësim politik për çështjen e Çilit. E dyta dhe e fundit që dua të them është kjo. Në fakt Çili për mua ishte i brisht. Këtu bashkojmë dhe me Frokun që thotë është një njeri i brisht. Është i brisht sepse Çili ka ardhur, ka ndërtuar një le të themi perandori të vetëm, fakti që ne po diskutojmë sot për të do thotë që është dikushi. Dhe ka ardhur nga periferit, ka ardhur nga provinca. Unë në një shënimin tim që kisha bërë aty në Facebook e thoja, nëse e ke marrë leje nga ata, nga ata që japin lejet e më dha, nga ata që kanë Shqipërinë dorë, dhe këtu s'ka nevojë për konspiracion se dihet, do të thënë, për mendimin tim është ramizizmi që drejton këtë vend akoma, bloku që është që kontrollon gjithçka, politikën, ekonominë, drejtësinë e gjithçka tjetër. Mirë se mirë, nëse prap do të goditesh kur del nga linja dhe zotria jo pa të drejtë e bën një aludim tillë dhe këtu s'kemi nevojë të bëjmë shpjegime konspiracioniste, por këtu kemi ndërthurje dhe konflikte interesash sepse në Shqipëri çdo gjë që duket nuk është ashtu siç duket. Dhe koha këtë na ka provuar. Dhe fakti që dhe Kikia dhe zoti Çupi e shikojnë si Çilin jo në pozicionin e tij natyral, duke u marrë me një çaqjet agjenci çaqjet kjo. Studio ligjore, do thotë ja s'është në pozicionin e tij natyral. Pra këtu në Shqipëri askush nuk është në vendin e tij. Pse nuk është në vendin e tij? Sepse është prishur sistemi, është degeneruar sistemi dhe ky sistem na erdhi degeneruar që nga vitet 90 dhe sa vjen në vend përmirësohet, degradohet. Pra në një farë mënyre, atë sistem që ushqejm, bëhemi edhe vet viktima të këtij sistemi. Okej, nëse mundem. Kjo është Elbi. Vetëm diçka nëse mundem, Landi, nisoj siç bëhet gjyqi publik për Henrin, themi këtë rast, njëta gjë do të bëj gabimin që të bësh interpretim, mendoj unë, politik të çështjes. Pra çështja është ligjore, është me gjykatën. Ligjërisht 6 akuzat kanë. Jo, u flas për perceptimin, ëh? Lere perceptimin tim që unë dua ta ndaj interpretim fatin publik të një personi dhe përballin si individ me gjykatën. Dhe si individ me gjykatën po del siç doli. Interpretimet politike apo interpretimet e jetës si private e bën të gjithë debatin dhe gjithë simbolikën e çështjes për te fatit personal të një individi. Dhe unë këtë mendoj që ne duhet kur të flasim sa herë që akuzohet dikush, sa herë që flitet për dikush, pavarësisht pozicionit të tij, është vetëm atë çfarë është përballë me gjykatën dhe interpretimet të shtesë që do të ndihmojnë drejtësinë të asamblejës. Vetëm një gjë. Kjo në fakt është detyrë e gjykatësit që ta shikojë atë si një individ për ballë krimi. Si gjykatës këtu. Kur vjen puna tek opinioni publik, nuk e ndajnë dot kaq kollaj individin Çili nga njeriu publik Çili. Domthonë, këtu edhe opinionet, edhe raportimet bëhen për aktet që janë bërë, pra flitet për atë çfarë është ligjore. Po pra, nëse Çili do ishte vetëm një individ, nuk do kishte interes dhe nuk do mbledheshim sot. Ti si individ mund të jesh presidenti i Republikës, po të përballesh si individ për fat. Po si individ dihet në gjykatë, po them. Po këtë po them. Gjykata po, duhet ta gjykoj si individ. Jo si Çili me të gjithë biografinë e tij nga brapa. Ka të ndur debati. Duhet të qenë ju vini një orë shkazus. Vetëm një sekondë avokate edhe kthehem te ty. Duhet të qenë një orë shkazus, por ne ta diskutojmë të çështje duke intimiduar edhe drejtësinë, duke thënë prit se Çili është ky njeriu kështu, ky ka bërë këtë vepër etj etj, para ligjit të gjithë barabartë. Nuk ka rëndësi çfarë ke bërë dhe çfarë nuk ke bërë.
ne duhet të shohim të raportin e individit me drejtsinë. Në të jam unë dakord, me Besartin. Në më thonë, kemi një individ i cili akuzohet për vepër penale. Ky individ me asete shumë të mëdha, gjendet përballë drejtësisë dhe trajtohet dhe arrestohet me disa dyshime të cilat janë të pabazuara. Drejtësia e di vetë se është dosja e madhe. Çu pretendon avokati, jo që janë pabazuara, se po pyesin prokurorin, nuk mund të themi ne as se nuk kemi një palë, kemi edhe palën tjetër që është prokuroria, që mund ta di që është fajtor. Problemi është arrestimi, a ishte i domosdoshëm? A është i domosdoshëm që drejtësia të funksionojë si krimi këtu? Funksionon që vepron natën, befasisht të rëmben, të zhduk dhe ti nuk e di ku je, dhe pas të disa ditësh edhe ata të shtëpis marrin vesh familjarët e tu, që jenë polici dhe që kënë prokurori dhe i arrestuar. A mund të vëpron kështu? Besoj që ky mentalitet i jetuesis së diktaturës... Në plotësim të asaj, të më ndjeshin e ruar. Jo, të mbaroj. Jo, të ishto një argument, duke futur në universitet. Të mos ekzistoj më. U slejohet kur? Futet në universitet në pronë private. Duhet të ketë një mandat për të kontroluar edhe shtëpinë që ka kontroluar, dhe nuk ka pas nëse di unë mandat. Pra, ky mentalitet nuk mund të ekzistoj, që është një drejtësi që ka të drejtë të bëjë gjithë shka, kur do, këtë, qëfar do me shdojnë. Pra, drejtësi e rebe me standardet vjetra, kjo është ideja. Krijohet, mund të thire i fare mirë qili aty, merë i në pjotje, dhe në momenti që prokurori do kishtë të gjitha provat, pas e ka marë pjotje se ky është fajtor, dhe referon të gjykatës, ta arreston dhe nuk ka asë problem. Por nuk mund të arrestosh njëri me disa indicje, me disa prova që ke, pa e pjotur asë njerë, ta lësh dhe 200 dretor, pa e pjotur. Nuk është marrë pjotje ndërko, pa tja. Atere ngeli 200 dretor në dhomat e izolimit, unë kam qenë non-stop duke kërkuar që prokurorit të zbaton të detyrën, pasi kishë detyrimin ligjor të amerte në pjotje dhe nuk e ka pjotur, po kronologikisht shumë shkurt, hyri policia në një universitet privat, ku ju dini fare mirë ligjin për arsimin e lartë, se si mund të hyri policia edhe në kushtet e flagrancës, kur këtu s'kishin flagrancë, pra, ose kur e kërkon drejtusi titullarit, ose kur a i e lejon, kur ja kërkon dikush tjetër, dhe arestojnë, apo ndalojnë pedagogun në mënyrë demonstrative, që këtu fillon. Bëhet fjalë për Korbin. Po, Korbi u arrestua atje. Në zyrën e vet. Në zyrën e studentëve atje më? Në zyrën e studentëve të vet. Më tej. Kemi të bëjmë me këtë mentalitet. E dini si është ndaluar Çili për ta ditur për kuriozitet. Shkoi të interesoi. Dërgoj atë zotrin në stiar, atë zotrin në stiar e pritën, e njoftua në telefon, më fal pak. E njoftua në telefon, e pritën, edhe e shoqëroi drejtori policisë deri në Tiranë me makinë vend par pa pranga. I famshmi, domethënë i njoftuar me atë personin, unë s'kam asgjë, unë flas për standardin, se unë kritikova standardin. Dhe këtë personin publik, pa rrezikshmëritë lart shoqërore, i brisht etj. Dhe gjithë bashkëpunëtorët e tij që janë intelektualë, kështu me radhë, vetëm nga përgjimet me indicjet që thot kryeministri, që nuk jam ato që të çojnë në burg, arrestohet në spektakël, se i vjen pranga në universitet dhe shoqërojnë 400 metra poshtë në sy të gjithë qytetarëve, domethënë dhe të gjithë studentëve. Më lejo pak ta vazhdoj aty ku elat ju. Dhe fakti i ndalimit është duke u interesuar për bashkëpunëtorin e vet, pedagogun e vet. Pra, Çili ka vajtur për të interesuar. Dhe prokurori e justifikon ndalimin e Çilit me rrezikun e ikjes. Se ku mund t'i ikit Çili dhe t'i fshihet hetimit, nuk ka sepse kur justifikon diçka, duhet të mbështetesh dhe mbi prova. Ja, pyetja është pse ju desh gjithë këtë spektakël, kjo është pyetja. Ajo është pyetje që është jashtë rafshitim juridik. Pra, ne është në drejtën time të aftim, të bëjujnë atë interpretim. E shkeljeve, të shkosh në shpi me një kontrol pa i treguar kontrolin. I dashur avokat, mua me intereson, unë jam gazetar, mua me intereson, ky njeri e ka përdorur penën, profesionin, gazetën, median, për të ushtruar influenza mbi faktorët e tjerë që të fitohet. Unë nuk me intereson, të gjitha më vjen gjuna që e kanë diskreditur, e kanë lidhur duart, e kanë lidhur duart. Mua me intereson, nëse ky njeri, ose kjo kategori, ose një grup tjetër... Ju garantoj që jo, këtu do blidhemi. E ushtron influencën e gazetarit për të fituar para në mënyrë të paligjshme, për të pasuruar... Nëse do të kishë bërë, do të kisha unë të salë. Kjo do të ishte një të mërë, që jo gazetar, po ne do të ngrishim që të gjithë, dhe të mos lejonim
të ndodhë të më në lëgjë. Po kështë problemi, se teknicialitetet, janë tjetër gjë. I lëmë teknicialitetet, nëse do të kisha dëshimin më të akuzë publike. Kështë akuzë prapë, se ti thua, unë shpresoj që mos dhe pasaj bën akuzën. Jo, nuk bëj akuzë, po unë po pysë avokatën. Mua më interesonë vetëm këj element, thëmë, nuk bëj akuzë. Elementi, nëse ka të tjera... Nuk është kjo studia për të gjikurë. Për shumë gjëra, për këtë do këtu. Kam dërshi për shumë gjëra që mos keni bërë, mos keni bërë, dhe po të vazhë dojë padashe sharkus. E ti thua, unë dëshëroj që kjo që ka influencë, mos ketë bërë influencën e vetë. Jo, nuk thashë, nuk dëshëroj. Mua me intereson. Mua me intereson të di nëse ka ushtruar influencë apo s'ka ushtruar. Se kjo do të thotë që gazetaria në këtë vend ka vdekur. Që do të thotë që publiku është i sëmur. Po bën një parim të përgjishë. A i për atë e akuzohet, se semi duke diskutuar të për profilin intelektual të Qilit. Po pra, unë të themi individi Qilit. Jemi duke diskutuar dhe... Jam dakord me ju, po... Ky emision është pritur pikirisht, sepse ndaj Qilit është ngritur... A jeni dakord që shumë qytetar shqiptar? Njërë shatë akuza, po unë konsideroj vetëm njërën. A mund të vetëm... Jam dakord me juve, po që fëse mund të shtoja diçka. A jeni dakord me mua ose me mira, është perceptimin në tërsi që qytetarët e parmbrojtu, qytetarët e varfë, qytetarët të cilët nuk kam lidhje, ku shkojnë në gjykatë, ku ka një kundravajtja, apo bëjnë diçka që nuk e dinin ligjin e tjera më rallë, gjasat janë që sistemi drejtësisë apo prokuroria t'i ketë dënimet shumë të ashpra. Jemi dakord? Kjo është perceptimi. Jam dakord gjithë ditën e gjithë natën, nëse... Ideja është shumë dot, nuk është perceptimi. Qëse Qili dhe sa pedagogu arrestuan brenda orës, është një kryetar bashkie që pi kafe në blok dhe policia nuk e gjen. Merë votat e deli pari në votimet e kongresit. Dy standartin, apo funksionimin me dy standartet të ligjit të... Po flisë dhe për kryetar të bëllë shumë. Po pra, përbëjmë, njëso janë atë. Njëso janë bërë atë. Kur kjo figurë publike që ka sensitivitet, kur ka kamerë nga mrapa, përfundon proceduralisht mos respektohen etapat, mund duke padrësi për individin. Jo, jo, po dhe si kur Qili të vërteta këtë bërë këtë gjë, po në regu, dhe shkate mentorin. Pra procedura është e gabuar, dhe si kur ta këtë bërë këtë Qili, pra procedura është e gabuar. Absolutisht. Pra logikisht, dhe individi Qili është respektuar, procedura jo. Atere, gjithë imazhi këti publik, jetë ekspozoj se si trajtojnë shumisa i qytetarëve shqiptarë. Dhe mos bëjmë akuza që qovë se më ta ka të bërë dhe tjere tjere. Se këto janë mërësish interpretime. Kjo mërë ishë e mërë ishë e mërë ishë e mërë ishë. Kush nuk pak është në shumë, jemi njërë që kemi lidhur jetën me profesionin e gazetarit. Se mua më intereson. Se kjo në ishte se. Po fare, e këthejnë po deshe. Unë janë të thashë dhe vazhdoj të të themë. Mënyra si ka funcionuar policia, mu me intereson. Ka të i kaluar. Një i bindur. Ka të i kaluar. Kaq. Fakti që akuza nuk rezistoj, dhe mbi gjitha... Mbi gopja që i bëndosis... Atere, te kjo gopja që i bëndosis ishte fantastike. 20 ca njerëzish, ku tre qerekus njëshin fare me njëri tjetrin në djatë të shtyqyrë të organizatë. Kjo është një çështje që i përket drejtësis. Si individ. Por, këtu ka një por. Nëse kolegu jonë Qili ka bërë veprimin, tu nuk po hipotezoj, por po i referohem asaj, shfarë thotë prokuroria... Pra, ka shkuar, ka takuar një gjukatës, në fakt të vetë me gjukatës që ka gjukatë alarmë. Në fakt, avokati e tha që në fillim, s'ka ndodhur. Ka ndodhur apo s'ka ndodhur? Vetë gjukatë e lartë, nuk ka ndodhur. Vetë gjukatë e lartë, dhe prova, tani, për tjenë korekt, avokati tha që edhe si kur ta ketë, takuar, ky nuk është kështu sepse ka shkuar si avokat e tjerë. Po bëni interpretim të zgjeruar. Nëse prokuroria ka ngritur një akuzë nga hiqi për përgjime ambientale, telefonike, që ky shkoj takoj një njëri dhe ka ndikuar për të përshpejtuar procesin dhe për të ndikuar në zbutin e dënimit. A Bilega, tu mendoj që ka një vizë që duhet ndaj ne me Qilin. Nuk e kemi bazën e informacionit të dosjes që të jemi qështjes a është i fajshëm apo është i pafajshëm. Dhe edhe si kur ta kishim se kemi këtë fakultet. Se kemi këtë fakultet, nuk kemi prokuror, nuk kemi gjykatës. Ne gjykojmë këtë raportin e individit me drejtësi që thamë. Drejtësia, si të funksionoj? Këta thonë reforma në drejtësi, tha Erion Braqa. Reforma në drejtësi do të thotë që mos funksionoj si hetuesia politike në drejtësia. Do më thënë, të respektoj atë që ndanë kodin e procedurës penale, që ndanë një shtet ligjor nga një shtet diktatorial. Të kur ngrej një akuzë, nuk duhet të arrestoj atë që akuzon, dhe pastaj të detyroj edhe të pranoj fajnë.
por duhet t'i gjej faktet që ai është fajtor. Duhet ta vërtetoj prokuroria, akuzuesi që ky është fajtor. Jo, kjo është pjesë e procesit. Jo të vërtetoj i dyshuari që është i pafajshëm. Po kjo është pjesë e procesit, por nuk mund të arrestohet njëri akoma pa e gjetur ti asgjë që është fajtor. Do duhet ta thrasësh një pyetje, ta marrësh, të japësh shpjegimet e veta, të njihet me procedurën, të ndalohet mes ditës, shkon vetë ai policin mes ditës. Çdo njeri, çdo qytetar shqiptar që nuk është njeri që do t'i shmanget krimit, që nuk është kontingent krimi, shkon vetë në policin, nuk ka nevojë të bëhet terror natën në shtëpi dhe të rrëmbehet sigur ka kryer ndonjë gjë. Ai nuk është as terrorist, as kriminal, as ka. Sa ka pas në rrëmbim për hir të vërtetës, ose kanë qenë vendime kërkesat prokurorisë të konfirmuara nga gjykata, policia ka bërë thjesht ekzekutimin e këtij rasti. Një heqje të palishme të lirisë jemi korrekt e ka pasur, sepse është shoqëruar në orën 11:10 të mbrëmjes dhe komunikimi ndalimit është bërë të nesme në orën 8:00 të mëngjesit. Pra është privuar padrejtisht ka nga liria e vetë, pa ju njërë vendimi. Shiko, sepse në saherë, shiko një operacion, duke qenë se këte për polici, dhe ne etiketojmë dhe shiketojmë polici. Duhet të jemi që qartë në të që shikojmë dhe që ndodhë të mbrapa. Nuk është një qështje që ka disa muajnë e ti. Ha para praka shush, për në dhe për teritorë. A një i dyshuari, më frasim për të në dyshuari, më frasim se orës të unë tjerë. Ata mund largoheshin nga Shqipëria, ata mund të qieshin. Në gjithë grupin mund të ketë. Nuk ka asë një basë në të që të shqipë. Kemi të gjithë thërshë të argumentet të thënë që kënë nuk ka asë një shqipë të fshirë drejtësisë. Nuk ka interes të fshirë drejtësisë, për shkak të asetet dhe si blokohen asetet. Atëherë nuk ka asë. Tu ka një gjë që shkon të prokuroria që ka organizuar hetimin, ka urdhëruar arrestet, dhe që duhet përgjigjet për ato akuza që ka ngritur. Po pra, duhet përgjigjet, por jo ashtu. Jo duke e rëmbyer. Jo, duhet përgjigjet prokuroria nësa do bie. Jo duke e nxjerr pastaj personin. Gjithë variantin e prokurorisë në media, sigurisht që media do e publikojnë sepse media atë punë. Është interes në media. Dhe kjo s'është e parë gjithë lot. S'ka, duke e nxjerr gjithë atë në media, duke i krijuar imazhin, duke krijuar një gjyq popullor tek gjithë njerëzit që ky njeriu është fajtor dhe duhet futet në burg. Pikërisht. Pastaj den në gjyq që nuk ishte pse të arrestohet. Kjo është ajo çfarë unë duhet të them. Atë por media, çë lajmi që do të pafajshëm do i japi sa një dhjetë e saj që e dosjeve. Pra ndaj nuk duhet të funksionoj këshu prokuroria, jo media, sepse media është në dejtë në vetë për t'i bërë të gjithë. Jo, të temi qartë, s'ka mazgjë me media. Prokuroria dha një photoshop të keqë të situatës, e mori media e amplifikoj, ndërkoj që ne që duhet të flasim, mbi provat, kemi detyrimi për mos të folur. Pra mbi atë çfarë është e vërteta, dhe ju siguroj, ato pjesë të shkëputura janë kretë ndryshe nga realiteti. Cilat pjesë shkëputura? Pjesë që janë shkëputur nga dosja? Pjesë janë publikuar në media, ndoshta e të nxjera nga konteksti. Por debati këtu me nëse, që unë e kuptoj që këtu është dhe gjykim politik për cilin unë nuk mund të flasë, por nëse thuhet me nëse, atëre... Për në fazë jemi avokat, nësë kemi asë një vendim të gjykatës. Qartë, ne jemi në nëse. Nuk kemi asë një gjë, njëjtë një drejtësi të jenë një sigurishtës. Në drejtësi nuk ka kryuar asë një arketip drejtësia dërim të anëj për këtë qështje. Po, ju kemi disa dosje dhe jeni kretë pa qartë, sepse normal se është koha caktuar. Të tjerët kanë dëgjuar sa është prapër në përmedia. Të tjerët duan të ambrojnë me të drejtë dhe unë doja të ambrojnë mëse torturonin, mëse diskriminonin, bla, po mua me interesonë për publikun, me interesonë, nëse e ka ushtruar influencën për të fituar para të parishme... Unë po e përfundimtare, jo dhe jo. Se ndryshe në media 30 vjeqare, që për tetë gjithkohës për liri, ka rënë. Frok, ka rënë. Më lejoni, vetëm një sekundë, avokat. Nëse, me që nisi inderuari me nëse, do të kisha dyshimin më të vogël... Do të kisha dyshimin më të vogël, nuk do të isha mbrojtësi ti. Dhe ne kemi parime mbi cilat e ushtrojnë detyrën dhe funksionin tonë. Avokat, ne nuk presim që nuk është kështu. Ne nuk presim që të kesh ose jo dyshim se s'mund të thuash ne, po te 103-shi, 102-shi, ti e ke të qartë që prokurori nuk i jep gjithë aktet. Pra mund ta quaj aktin edhe të padhëndshëm, mund ta quaj sekretet e hetimit. Mos më bëni të shkel urdhrin sepse jam i bindur për të shpërthyer. Jo, po prandaj të kërkova që fillim. Vetëm ka diçka jashtë kësaj. Vetëm një gjë, Frok, domethënë, se the që meragu yt është e ka bërë apo s'ka bërë. Thjesht, mërkus thelbi. E ka bërë pikërisht. Ky është thelbi. Për këtë ne duhet durojmë. Është thelbi, andaj. Se sa të burgosur ka, sa trafikant ka, më intereson. Duhet të durojmë. Nëse ai ka shitur gazetarin për trafik. Për këtë ne duhet durojmë.
përfundimin e procesit. Do të marrin vesh në fund procesit nëse ju siguroj që do të kemi prapë. Procesi ai do thonë, ne flasim për sa kemi deri tani. Është fajtor cili apo s'është fajtor cili? Ky është problemi i tij, do ta zgjidh ky. Ajo çfarë? Do ta zgjidh avokati me gjykatë. Ajo çfarë shokoi opinionin e edhe kolegët mediatik etj etj, ishte kjo që po flasim që ka të bëj me mënyrën si u arrestua cili, mënyrën se si u publikua kjo etj etj. Dhe këtu a futuj apo s'futuj? Kjo të shqetëson apo s'të shqetëson? Ajo pjesë patjetër është e rëndësishme. Në qofse ne themi që ose kolegët thonë që ka ca drejta që janë shkelur këtu. Dhe kur i shkelen cilit i vajtë që bëjmë një herë. Do të gjithë prap, kjo nuk e shfajson cilit nga pjesët e tjera. Me që me gjithë, sigurisht që më shqetson. Barazinë të drejtësi, nuk duhet da intimidojnë prokurorin. Atë të konstatojmë dhe një mos barazinë të drejtësi, një tjetër mos barazinë të drejtësi, u tha nga prokuroria, apo kusha në nënqoj që tha, a i është kapur me përgjimet duke bizeduar me një drejtues, një personalitet lartë, gjykatës lartë. Atëherë, cili është ky, pse s'doli emri? Doli emri i Çilit dhe u fsheh emri i nëse ka ndodhur. Po a ka emër apo s'ka emër? Po përderisa ata thonë që është ekziston, kapu. Ekziston në dosjen e prokurorisë, ekziston një emër. Po do thotë ata duhet ta dëshmojnë këtë gjë. A ka apo s'ka? Do ta vërtetojnë. Se për këtë pikë ta bëjmë thjesht debatin. Në gjykatë lart ka ngel vetëm një person. Përderisa ata thonë se s'ka. I cili publikisht kategorikisht. Klienti jonë e mohon dhe mbi të gjitha provat e vërtetoj që nuk ka një takim të tillë, çfarë doni të bëjmë? Atëra pse prokuroria tha që atë do ta sqarojnë hetimet dhe personi tjetër që e ka mohuar Sokol Sadushi, i cili para 2-3 orësh doli përsëri me deklaratë, pasi pati disa insinuara publike dhe ju kërkua publikisht të thoshte se ishte takuar apo ishte funksionar, të gjithë do të dalin ta mohojnë se më duket si loj telefoni ajo që të lash të detyr. Nuk ka funksionar të tillë. Nuk ekziston. U a theksoj, nuk ekziston. Po, në qovë se nuk ekziston, atëre bie akuza kërësore. Jo pa qëllim kërkuam, sigurisht që edhe gjukata vetë do vendoste, por ne e kërkuam e insistim të vinde të jetoj këtu, sepse besoj në profesionalizm. Albani, bie një pyetje? Atëre, nëse bie dhe kjo akuz, nëse prokurori i përmetit ka patur kurajën të lëshoj një urdhër arresti, mbi një gënjeshtër të madhe, kur Henri Çili s'ka takuar një funksionar gjykate, kur ky funksionari nuk ekziston dhe ku kjo gjëja nuk ekziston, atëherë Çili është duke bërë një biznes të mirë vëlla. Pas kësaj i këputi një padi për dëmshpërblim dhe prokuroria do ngeli pa fotokopje dhe pa boj. Studion e ka për të bërë gjithë. Pyetja që do t'i bëju në avokatit është kjo. Tani, unë lexova të statutin e që nxorën mediat, statutin e saj, studios legale. Studios legale. Dhe atje pash jo ka të drejtë për ndërmjetësim, për një lobim të tjerë. Apo jo, një farë mënyre, si funksionon kjo, sepse po që se është parashikuar në statut, që aje ka të drejtën e ndërmjetësimit, ka të drejtën e kontakt, ka të drejtën e... Jo, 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 nuk doa justifikim, nuk është kjo koncepti ndërmjetësimit. Në kodin e procedurës penale, është vendosur një institut i ri që është marveshja, që do të thotë, avokati për interes të klientit të ti, negocion për shpëtuar nga një proces, duke bërë marveshje, pra duke e që dronë nga procesi. Kjo është ajo ndërmjetësimi. Është institut procedurial. Nëse një klient do që të hejdor nga një gjykim, atëre autorizon avokatin e vetë dhe është vetë personi që bën një marveshje. Kjo është marveshje që vendos në statut. Të mos ta konceptojmë si ndikim palishëm. Ky që qëllimi asaj që unë po thosha. Një person është kapur duke drejtuar mjetin mjërë të paregull, më thot, avokat, hajde negociojmë, më dënoni me 500.000 lekë gjobë dhe kush merret me gjyqë. Shumë e thjesht, është ekonomi gjyqësore. Ka dalë një gjyqtare para ca kosh, para ndonjë viti më duket, dhe ajo akuzoi kryeministrin i cili më ka telefonuar, thotë dhe më ka detyruar që të marr një vendim gjykate. Nuk u arrestua kryeministri për këtë gjë. Që ishte gjyqtarja që e bëri këtë lloj denoncimi. Nuk u mora gjyqtarja të hetoj, tha të vërtetë apo shpif, por ajo e tha këtë dhe publiku e konsumoi dhe nuk reagoi. Okay. Kjo është ide. Fundit ka dia. Po jo vetëm Shqipëri, po kudo që ka figura publike, apo tje marrë dhe ndosha dhe frymën e shoqërisë për çështjet caktuara e veshin me një person për të shpjeguar një fenomene më të mëdhaja. Prandaj duhet ta ndaj që para në fillim rastin e individit Çili dhe ta mbajmë vetëm aty pjesën procedurale, pjesën e prokurorisë të gjykatës dhe të avokatëve, dhe ka apo s'ka faj. Dhe debati pasaj që ndosha është
debati këtij të emisionit, po mos kishim avokatin, ndoshta do bëj debati më jo profesional. Po do vjen interpretimi e asaj çfarë ndodhi. Dhe ajo që ndodhi ishte gjykim krejtësisht publik i anshëm, linçimës saktë. I anshëm i dosjes. Pa të marrësh një libër, një kryevepër të Shakespeare-it, ka vësh një faqe apo një fjalë diku, mund ta interpretosh si duash, ta thuash kjo vepër zbon ose të mbashan. Edhe dosja që është përdorur Alban dhe mënyra se si u servi publikut, u servi në formë të tillë që babai i një personi i cili dy fëmijët e tij apo akuzohet për një vrasje dhe Henry Çili që ka marrë lek për të influencuar një gjyqtar. Dhe jo pak lek, aty akuzoheshet për shumë miliona euro. Dhe unë Çili nuk e di tjetër, as kryeministri i vendit. 100 mijë. Për çfarë? As kryeministri i vendit, as të ketë firmë diku që të ketë fuqi të influencojë gjyqtar, as të koncepti i gjithë akuzës. Ky lloj veprimi na shkon për fat keq, na shkon për shtat si shoqëri. Shumë kushte ne knaqe dhe thot, mirja bëri, bravo i qoft, kështu e duan. Okay. Në perëndim nuk funksionon kështu. Në perëndim kërkohet llogari pse kape, si e kape, ç'a bëri, ç'a dëgjove, ç'a zgjove. Apo ai thot froku ka ndikuar ose jo, ai edhe ne, ose edhe ne kemi rrethë shoqërore plot. Si mund të kapësh Albanin nesër i bisedon me mua për një student që është i përgatitur mirë, po atë ditë nuk ka qenë edhe aq mirë në provim. Po ndikimi i Albanit ndaj meje, bie fjala apo ndaj ndonjë pedagogosh, ne jemi si shoqëri që kënaqim, mirë bëri thon. A e ndajmë dot, nuk e ndajmë. Po pra, sipas kokës edhe fesën, e kanë gjetur që kështu duan, kënaqen duart trokasin gjithë si ka qenë më tepër. Prandaj u tha që është shoqëria spektakle, është pjesë e spektaklit publik. E njëjta gjë ashtu. Ne nuk keqim dorë. Prandaj do mendoj që nga fillimi deri në fund që çfarë do lloj pozicioni të ketë një person, si akuzuar për kriminal, si president i Republikës, si kryeminist e tjerë, gjithmonë do të përballet si individ, përballë apo jo gjykata të respektohet proceduralisht gjithçka. Kjo më sjell drojën që ne nuk kapemi si individ kundrejt ligjit për një problem që mund të dalë edhe rrugës. Njerëz jemi, mund të ndodhë gjithçka. Ne kapemi politikisht, ndoshta jo për pikpamje politike, se Çilis edhe pse ka qenë i majt fillimit e tij te gazeta Dita, më vonë ndryshoi rrugës, po nuk është kjo, njeriu mund të ndryshojë. Kjo është një goditje e qartë për të diskredituar një pjesë të punës dhe të rrethëve shoqërore të veprimtarisë Çilit si individ. Atëra, jeni dakord me logjikën që gjyqi? Unë nuk po e shfaqsoj Çilin, as e shfaqsoj, se jam maskull. Ai dakord që jo vetëm me Çilin, por ka pasur personazhe të tjera publike shqiptare. Për të gjithë, për gjithë. Duhet kujtoja nëse mundem. Po ka dia, kam edhe për prokurorët dhe për gjyqtarët, po i nxjerrin atje si mbodet, sepse ka qenë njëherë një kohë një ëmbëltor në Vlorë, se po apres fjalën atyre që duan, dhe vendosi një djalë që i mbante këto pantallonat si moda viteve 70, 25, 30 këtu dhe ai ishte bodeci. Kështu veprohet këtu. Bodeci te trufe. Nëse ka prokurorët me gjykatësin shko thuaj ti vllai dashur ja ku je largohu shkon në gjykatë apo shkon për hurë apo hetoll. Ne bëjmë shembull jo rrugë. Ka ndodhur më parë. Nuk ndryshon si para vetëm para. Ne si shoqëri besojmë akuzën o bull, nuk presim vendimin e gjykatës. Për ta edhe për ta zbutur pak situatën, një fragment nga gjyqi në përmet. Mendoni që në një gjykatë që s'kish asnjë të arrestuar për vite me radh, bëf asnjë ditë 30 veta, 2016, 2016, qindra policë dhe gjithë përmeti atje. Indirekt më kaloi mendjet ato gjyqet e famshme për agitacion dhe propagandë. Po mirë, për përmeti s'ka spektakël tjetër. Cirkulli pikërisht. Akullore në zgjidhje. Do të thotë do të jetë që u jemi në efektin e avokatit në simbolin e kapur lëndën dhe tani edhe një rafilega ti nuk e ke marrë në shoqërinë, në shtetin tonë shtuar. Ai e vërej që edhe si lëndën. Duke ushqyer njerëz me armiq, duke nxjerr një armiq, duke shpallur, duke u hedhur njerëzve si autorin e dështimit, si justifikim për dështimin. Dhe njerëzit kënaqen sepse shohin dështimin tek një person i caktuar që ka zgjedhur qeveria në shoqëri ditatoriale. Po ti e beson variantin që qeveria është ajo që e ka? Jo, nuk besoj fatin që qeveria është ajo. Mendoj që vështirëse nuk ka qenë dieni në zyrtar i lartë, ministri i brendshëm ose kryeministri. Për këtë se aksioni u kryen nga policia, po. Ministri i Brendshëm foli. Vështirë se nuk kanë qenë ndjeni, zonës kryeministri foli, ministri i Brendshëm foli, kështu që besoj që ata kanë qenë ndjeni. Dhe ka dhe një problem tu, që kjo ngjarje kërkon të konfondoj, të krijoj një ide në media, që ja, kush janë gazetarët, ja, kush janë këta botuzet e media, qartësisht. Këta që ne kërkojmë të kontrollojmë nëpërmjet atij ligjit që s'na i lejojnë në të tjera. Sigurisht. Ja këta që na shurmojnë neve të tjera dhe deri te kryeministri pasoi thotë se media, ku ka gjë më të pis në Shqipëri se media, thotë kryeministri, kupton? Pra, akoma s'ka dhënë shpjegim për shtëpinë e vet, dhe fshet për mediat. Pra, ideja është
që kjo gjëja që shfrytëzohet në këtë mënyrë mund të ketë disfon politik, nuk përjashtohet. Por ne nuk duhet, ajo parësore i duhet merim, gjëja kryesore i duhet merim, është sa është respektuar shtetit ligjor. Sa kjo drejtësi e re që themi, ose që pretendojnë këta, sa prokurori përgjithshëm i foli prokurorit të përmetit për të treguar se si bëhet puna pas saj që bëri apo. Nuk e ka këtë tagë me ligjin, nuk e ka, është pavarësia e prokurorit. Është pavarësia e prokurorit me ligjin. Por nuk prokurori nuk e përgjithshëm ka të drejtën të flasë me të dhe të thotë që po ka të drejtë, shkon në analizë, po nuk ka kodë llogari. Po po sigur kodë llogari. Po analiza fort, por ama ai ka thënë prokurori, jo, edhe rreshtoi si sukses këtë prokurori përgjithshëm. E kupton? Me të një fjali, këtu gjithë ligjimi publik i personi, se kjo është diçka që ndodhi Alban, ndodhi në formën e mungesa e sukseseve i detyron që të presupozimi relativizojë suksese. Presupozimi parimi i drejtësisë është presupozimi i pafajësisë. Po si ne kemi presupozimin e fajësisë kushdo që akuzohet. Po pra, kjo është. Dhe vim të çështja tashmë ka marrë mendje që ai keti fajësinë gjithë sa rresos, se sa rreson një. Po e tha prokurori, po e tha prokurori të merret vim të çështja nga nisëm. Te raportet midis me qenë tonin e ngriti këtë çështje dhe është thel, në thel. Te raportet midis shtetit dhe medias. Shpesh herë na krijohet përshtypja dhe sidomos kur jemi me njëri tjetrin, ne gazetarët kemi ndoshta edhe për detyrë, të themi se ne jemi shëngjergji, ndërsa shteti është dragoj, djalli. E tërë teoria e gazetarisë, e ka hedhur poshtë këtë gjë. As shteti nuk është djalli, as gazetaria nuk është shëngjergji. Dhe vajse vërës. Kështu që në këto raporte, sa do pak kur prishet kjo raport, do më të cili është raportet që prishet, qështë prej shumë kosh ka filluar të thuhet, të bëhet, se gazetaria është gjëja e papërlyer, politika thot nga ana tjetër ne jemi të papërlyer, biznesi ne jemi të papërlyer. Gazetaria niset nga gazetaria nuk është pronari ndonjë. Ne kemi plot raste. Po gazetaria thot se djalli është politika. E vërteta është se ajo çfarë shumë keq çfarë thot Rolandi. Njëri i ngjan tjetrit. Dhe modeli i Endrit, po marim Endrin më të fundit, është politikani. Aje ka par politikanin, po marim Endrin si që është akuzuar, e ka par politikanin që ndërton vila, e ka par politikanin që pasurohet brënda ditës, e ka par, këshu janë medjat, kemi shumë medjane, ore, ti është gazetar, me një rogë, thuje, sa ta kesh, dhe të ndërtosh vila, 1 milion shë, dhe të ndërtosh vila, 500 mishë, minimum, dhe 1 milion shë, Vetëm këtu ndodh. Ose nuk kanë deklaruar bizneset. Atëherë vim tek problemi që po e rrotullojmë. Asnjëra nuk është angjëlli, as tjetri nuk është djalë. Të gjithë fotokopjojnë njëri tjetrin. Edhe për fat keq, dhe kjo më rëndon sepse jam gazetar, kur gazetari kopjon politikën. Në një nga nenet e ligjit etik në Britaninë e Madhe për gazetarinë, ata e kanë ligj etik dhe kanë punuar kaq gjatë edhe kaq shumë, se kanë vuajtur kaq shumë këto gjëra. Thotë kështu, unë kam thënë një herë kur kam dhënë mësim në fakultetin e gazetarisë, s'ma kanë pranuar gazetarët. Dhe thotë këtë gjë. Nëse një gazetar shifet duke pirë kafe me një politikan, gazeta duhet ta shpor për arsye se humbet besueshmërinë. Nëse këtu një gazetar dhe gazetar, nëse nuk u ngjajnë politikanëve, nëse nuk u ngjajnë mafiozëve, nëse nuk u ngjajnë njerëzve me makina shtrejta, këta se ekzistojnë. Kjo, unë jam shumë kritik ndaj vetës dhe profesionin të dy gazetarisë, sepse më dhëmbë dhe duhet në dhëmbë qështja e informimit publikut. Në një nga universitetet e San Francisco, të gazetarisë e mbylla, nuk thuhet që gazetari është kështu e gazetari është kështu, ose është i pasur, ose është i pasur, thuhet vetëm kaq. Gazetari është mësues i popullit. Gazetari, Frok, do pi kafe me politikan, me avokat, me kriminel, të shkelësh mbi këto varime, është detyrë e gazetarit të shpërndajë informacion. Gazetari, sa i zoti varet, është që të mos bjerë në influencën e këtij politikani, të mos bëhet vegle të kriminelit, të mos bëhet trafikant, por të takuar do të takoj. Dego e fundit ju lutem. Për ndryshë do jetë analizë studi dhe gazetar. Megjithëse Froku që gazetarët tani edhe shumë njerëz të tjerë që janë të fushave, po
projektojnë politikanin që pasurojnë ose biznesmen që pasurojnë dhe duan të pasurojnë. Në fakt, unë kam qenë dëshmitar që ditën e parë që Çili mbrojti masterin në Paris, kemi qenë me të njëjtin profesor, sa po dolëm nga master, rruga që kemi bërë me këmbë për të shkuar për të drekuar, ishte tha, unë tha, sa të kthehem në Shqipëri, tha, kam një projekt, tha. Dhe projekti ishte, do të bëj një universitet privat, më duket vetëm New Yorku ka pas bërë në Shqipëri, dhe gjithçka që kam të bëjnë me botën time të gazetarisë, të librave e kështu, unë do ta kanalizoj tek fitimi. Pra, një njeri që kishte qartë objektivat e tij që në momentin që i dha fund studimeve të tij. E para, e dyta, ajo që ju thoni frok është reale, kam lexuar një shkrim disa nga leksionet e Ignacio Ramones, ka qenë gazetar, ka qenë kryeredaktor i Le Monde Diplomatik. Ai thotë kështu që edhe bota e medias është një botë që përgjithsisht edhe është kriminalizuar, do të thonë, dhe ka indikime dhe ka korporata. Njësoj si korporatat e bizneseve të tjera. Një minutë, jo, duhet të them diçka. Flasim të rësi për media, një minutë. Qorëm dhe s'flasim për të qështë. Po prito, një sekundë. Flasim për të qështë e konkret. Po një sekundë, mo. Ka një titull aty, konkret. Prit me një sekundë. Sepse, zotëria fundit, që që... Flasim të rësi ashtë media mija. Po një sekundë, zotëria tha, dhe, u bo them, sot ka ardhur, me gjithse këtu janë njërës gazetarizet medjave të tjera, them, që ka ardhur, a i pretendon që ka arru moment jetë bëtë sindikatat gazetarve për të mbrojtur interesat e gazetarve dhe kjo dhe jetë sindikate për borçme. Kështu që gjërat sa vend dhe po ndajnë. Edhe në Shqipëri mirë është që gjërat ndajnë. Aji që do të meret me biznes, të meret me biznes. Aji që do të meret me politik, të meret me politik. Aji që do të meret me gazetari, të meret me gazetari. Aji që mos në djetë këtë se gazetari të bërë sindikata gazetarve. Dhe doftoshim tani protestonin për Henrin. Unë ngredorë një pari për të mos marrë pjesë në atë protest. Kështu është herë që t'i dalim Henrit në mbrojtje. Henri ka një mbrojtë sot, që është mbrojtës i ligjor. Dhe po themi që mbrojtja më mirë është e vërteta. Mentor, e këtë imi dhe akord edhe për të ta mbyllë vetëm një minutë. Henri nuk kishte në dorë një media që influenconte opinion bërjen bi qeverinë. Në këtë kontekst, duhet të ishte Antonin Burg më shumë se sa Henrin, që ofse do flasim për opozitarizm dhe i qeverisë. Unë këte e shikoj një histori, një dëshirë për duke nga prokuroria që ka bushër ato fletë arrestet, kush i ka dalë aty në ca përgjime, ca me hatër, ca pa hatër, ca me hirë, ca me pa hirë, edhe... Mentor, këthemi prap të hapi parë. Jo, nuk këthemi do të jemi, duhet të mbyllë këtë pjesë. Këthemi prap të hapi parë. Individi Çili për balë drejtësisë. Je dakor që ka pasur absolutisht po. Për mendimin tim, drejti ka një fjalë fundit. Individi Çili për ballë drejtësisë dhe gjithë shqiptarë për ballë drejtësisë. Ballë spektaklit më burr, ishte spektakël. Orolan, ke ndonjë ndonjëherë si shumë kolegët tan. Mos bëj pyetje ndërnjë ka thënë fjalë të fundit se duhet ta bëj. Pa Marrokën që të vish këtu në atë të pas këtë mavi i koltukun më burr, ku e pas ke gjetur kështu? Një vit pa Marrokën me muaj të tërë, çerek rroge 60.000 lekë vjetra merrte një korrektore nga zënë ku punoj unë. Leje se është kolaj të kasë shumë, shumë kolaj. Po qëfar? Po ka të gjithuati jo gazetaria, jo është kështu, jo po në erë nga... Po do bëhet falë, bur, do bëhet falë. Fjallia e fundit avokat. Henri Çili s'ka nevoj për mbrojtje, për mbrojtje jashtë të vërtetës. E ritheksoj dhe njëherë. Mbrojtja me mirë për Çili nështë e vërteta. Dhe shumë shpejtu do t'jemi pashk, do t'jemi dhe Çili për balgjush. Oke, ju falenderoj, profesorë, Andi Duraj, në avokatin e Henri Çilit, i cili ishte në këtë pjesë të parë të gjatë, që kemi folur për çështjen Çili. Mentori tha që në një protest sindikate nuk do t'dilja. Do flasim tani për një protest që u zhvillua dje në fakt. Presidenti i zbriti në shesh, pas pak. Manifestim. Manifestim.